Dy vrasje mafioze në kruj, dy vrasje të një pasnjeshme në vlorë, njëra në formën e një atentati, dy vrasje të tjera për larje e sapesh në kurbin, shpërthim tritoli nga tirana në vlorë. Ky është bilanci i policisë e diramës dhe Sander Leshajt brënda 10 ditve të fundit. Krimi bën fest, nërsa policia ka ikur në drejtin të paditur. Krimi e kam poshtur shtetin sepse shefi policisë e diramës është i zënë duke i bërë gjyqin një gruaje, sepse policia është e zënë duke rrahur fëmi, vrasjet, shpërthimet, të nuk parandalohen dhe autorët nuk gjenden, sepse policia e diramës është e zënë me shfaqet e turpshme me dron anti-kanabis që zbulojnë vetëm 30 fidan, sepse policia nuk lufton krimin, por rej qytetarët që protestojnë në mbrojtet të teatrit. Mungesa totale shtetit dhe lënja teritorit në nëthundrën e krimit ka kryuar një situatë përkeqësuar për sigurin e jetës e qytetarve. Edi Rama, si strategu i gjithë kësaj psikoze dhune dhe krimi që ka zaptuar vëndin, nuk gjen as një shenjë pendese dhe dhimshurie në rastin e fatkejsis së përdhunimi të një të mitur e 15 vjeqare, por i vërsullet kujdo që kërkon logari për këtë situatë.